rreth 1/4 e së drejtës së emigrantëve të regjistruar si votues nga jashtë nuk arriti në kutinë e votimit. Kjo votë e munguar ka një dëm financiar me rreth 1.9 milion euro. Unioni i gazetarëve shqiptar profesionistë të diasporës me status vëzhgues si organizat media pranë KQZ-s në zgjedhjet politike të 11 majit 2025 sjell ekskluzivisht të dhënat analitike mbi votën e emigrantëve shqiptar. Janë 51.056 zarfe me votën e diasporës të cilat u dërguan për shqiptarët jashtë kufirit të regjistruar si votues nga jashtë pranë portalit të KQZ-s, por që nuk u tërhoshën nga ata e as nuk u kthyen në KQZ. Kosto e një zarfi të dërguar është 37.52 euro e në përllogaritjen matematikore janë 1.915.245 euro, të cilat shkuan dëm në këtë proces votimi. Bazuar në të dhënat e KQZ-s, Unioni i Gazetarëve Shqiptar Profesionistë të Diasporës dokumenton se 18.838 zarfe votë rezultojnë të pamarra nga emigrantët dhe pse janë dërguar nga KQZ. 32.208 zarfe votë janë të pakthyer pasi totalisht janë 51.056 zarfe vota të shkuar dëm gjatë këtij procesi. Unioni i Gazetarëve Shqiptar Profesionet të Diasporës informon se janë 2.657 zarfe me probleme të pozicionuar në kuti të posaçme e rreth 2.500 zarfe të kthyera pas. Totalisht janë 225.935 zarfe të dërguar. 227.097 janë zarfe të marra nga zgjedhësit dhe 194.889 zarfe të mbërritura në KQZ.